Kuku, që dhe oj Sevdij, që pa të përshije? Jo, me jo, kjo i këtë paska dhek të dardhës e gjithë. A dardhës, a? Pa ti dhe që. A dhe po shkoj? Ne dhe, pa. Nesër, në orën 18, do të ndiqni vaksinimin masiv kundër Covidit. Të gjitha këto, do të na ndiqni në kanalin. Oh, Nima.